Përshëndetje Arben, për ty dhe gjithë shikuesit dhe dëgjuesit e Radio Televizionit Dukagjini, si që the dhe te jemi në komunën e Gjilanit, më saktësisht tek shtabi emergjencave dhe këtu pranë meje është nën kryetari i komunës Arber Ismaili, me cilin do të flasim për gjendjen sa i përket COVID-19 në këtë komunë, duke ditur se tashmë ka tre raste të cilët janë të konfirmuar dhe që vinë nga komuna e Gjilanit. Mirëmëngjes, nën kryetar. Na tregoni si është gjendja fillimisht nga informacionet që ju keni e tre qytetarëve të komunës së Gjilanit, të cilët tashmë janë të konfirmuar me COVID-19. Fillimisht faleminderit shumë juve, faleminderit gjithë mediave të cilat kanë qenë këto ditë bashkë me neve. Informimi i qytetarëve sot i drejtë është po aq i rëndësishëm sa kontrollimi mjekësor që javojnë qytetarëve. Gjithashtu faleminderit për avokatin e qytetarëve të Republikës, avokatin jo zyrtar, por njërin më të mirë që mund me pas Kosova për Benin dhe për gjithë studion. Më lejoni me njoftu opinionin se tash në këto momente para pak minutash kemi marrë informatën nga ekipet mjekësore, nga cilët thuhet që gjendja gjithë tetëre pacientëve shumë e mirë, shumë stabile, njëri nga ta është në shtëpi, po menaxhohet dhe po kontrollohet shtëpi nga ekipet mjekësore, sepse i njëjti nuk ka simptome të nivelit lartë të gripit, ndërsa dy pacientë tjerë, ju e dini që një vajzë dhe një familjare e saj dje është shtruar në klinikën infektive dhe gjendja e tyre për momentin që po flasim është shumë stabile dhe po shkon drejt përmirësimit. Ndërkohë që të dy fshatrat, fshati Zhegër dhe fshati Vrapçiq, janë në karantinë tashmë, kjo edhe me kërkesën e vet banorëve, të cilët ndoshta kanë ndjerë rrezikun nga shfaqja e rasteve të para. Po, është ne me njëherë pas marrjes së rastit, kryetari Haziri ka vendosë që bashkë me komitet kanë vendosë që këto dy fshatra kanë në karantinë. Nuk është marrë dhe nuk është keq me thonë që disa procedura burokratike me institucionet qendrore po na bojnë të lashe rrëth karantimit tyne, po e mira kretë kësa jo qytetarët e kanë marrë, shumica qytetarëve e kanë marrë lajmin që duhet jenë të në karantinë dhe duhet jenë të mbyllur për të ruajtur vetën, familjet e tyre dhe gjithë qytetarët tjerë. Kemi ekipe të policisë të vazhdueshme në monitorim në atë pjesë, gjithashtu kemi edhe ekipe të mjekëve mobil nga qendra kryesore e mjekësisë familjare që monitorojnë këto dy fshatra. Fshatra dhe gjendja është e mirë dhe stabile. Unë boj apel që gjithë banorët e këtyre fshatrave të jenë në shtëpitë e tyre dhe të jenë afër familjeve të tyre, mos dalin jashtë pa pas do një nevoj emergjente për furnizim, për ndryshe do të rinë edhe pak ditë mrenda që ta evitojmë apo ta largojmë këtë rrezik i cili e ka kapë edhe Gjilanin. Nën kryetar, na tregoni nëse është arritur të bëhet testimi të gjithë personave cilët kanë pasur kontakt me dy të infektuarit e parë, marë parasysh që zonja ka qenë ajo e cila ka pasur lëvizje në dy komunat dhe ka pasur kontakte me një numër më të madh të njerëzve. A është arritur që të identifikohen të gjitha ata njerëz me cilët ka pasur kontakt, duke qenë se është një rast që ka ardhur më herët në Kosovë dhe si kanë dalë rezultatet apo janë bërë të gjitha analizat? Tash nëse thëmë që janë testu gjithë ata që kanë pas kontakt, unë nuk do t'jemi sinqertë para qytetarëve, po muj me thonë me përgjithësit plot që shumica prej atyre që ka pas kontakt, qoftë zoja, qoftë personit tjetër, janë marrë listat, ka dy ditë që janë marrë dhe janë siguru listat nga vetë familjarët e tyne. Ka qenë një hezitim fillimisht, para se mu evidentu, para se mu bo publik këta dy persona, ka qenë një hezitim i tyne për me bashkëpunu me shëndetësin, mirë po, nga kontaktet e vazhdueshme që ne kemi pas, është arrit me usiguru në mas matë madhe lista. Mostrat janë bërë si pas informatave të institutit që i kemë rreth 80 qytetarë janë testu këto ditëve të fundit, 2-3 ditëve të fundit në Gjilan dhe për fatmi rezulton që gjithë tjetë kanë dalë negativ në test. Unë bëj apel që gjithë ata që kanë simptoma të lajmërohen në numrat tonë zyrtar telefonit dhe ekipet mjekësore do të jenë atje. Është edhe qëndrimi i institutit që mos të bëhet testi i personave që nuk tregojnë simptome të gripit, pra mos të krijohet panike panevojshme të qytetarëve, mirë po gjithë ata që kanë ndonjë simptom, gjithë ata që nuk e njihin veten mirë, ekipet tona dhe numrat tonë telefonit janë vazhdimisht aktiv që të jemi afër tyre dhe ta kontrollojmë gjendjen e tyre.
Kur jemi tek gjendja cila është krijuar tashmë, gjendja jashtëzakonshme, temi që është krijuar në gjithë Kosovën, sigurisht edhe komuna e Gjilanit ka marrë masat e duhura për të parandaluar përhapjen e këtij virusi. Sa për respektohen këto nga qytetarët e komunës së Gjilanit dhe a do të ketë masa shtesë të cilat parashë komuna që të merren, ndoshta përcaktimi i kohës për lëvizje ose diçka e tillë? Unë po shpresoj që nuk do duhet vim në atë situatë. Duhet me thonë që deri para lajmërimit të rasteve, Gjiloni nuk e ka respektu 100% në thirjen e institucioneve për me qëndru në shpe dhe me u kujdes për shëndetit, sepse kemi pasë raste kur qytetarët janë grumbullu në format ndryshme, në loj piknike, në periferi qytete, që ka qenë rrezikshmëri e nalt për infektimin e njerëzve. Mirë po, pas evidentimit, pas daljes në publik të dy rasteve të para, është kriju vendisimi plot qytetar dhe shumit, sa më me thonë, njerëzve po qëndrojnë shpe ofër familjeve tyne dhe nuk po shkaktojnë rrezik që me dal jashtë edhe me post pasoja negative. Arbenën, nëse ke ndo një pytje për në kryetarin nga studio? Dhe fakt vetëm edhe një përmledhje, pra e kemi një shtetase që ka ardhur nga Italia, kam përshtypjen, në Gjilan dhe ka lëvizur në disa komunat anë më radhës. Arbena, jo, ka ardhur nga Gjermania, po, nga Gjermania, ka ardhur nga Gjermania, nga se është me priardhje nga komuna e Gjilanit, është e martuar në Ferizaj, ndërka që ka ardhur, jeton në Gjermani, kur ka ardhur në Kosovë, ka ardhur dhe ka qëndruar sigurisht edhe në Ferizaj, po edhe në komunën e Gjilanit, në fshatin Vrapqeq, aty ku e ka edhe familje në saj. Dhe në fakt nga informatat dhe nga biseda që patëm edhe më nën kryetarin, pacientja në fjallë të themi kështu, fillimisht ka shkuar në qendër të mjekësis familjare për të kërkuar ndim, mirë po aja nuk e ka treguar tërsisht historinë e saj të udhëtimit, pra fillimisht ka hezituar të tregoj që ka udhëtuar nga Gjermania, duke bërë që edhe mjekët me ato pak simptoma që i ka pasë, mos arin të kuptojmë që bëhet fjallë për COVID-19. Ndërka që thua që ajo ka pasur edhe kontrolet të tjera mjekësore në spitale private, ku ka menduar që ndoshta do të gjej shërim, dhe kur ka shkuar tek spitalet private, duke që ka treguar edhe historinë e udhëtimit dhe ata me njëherë kanë drejtuar tek klinika infektive. Në këtë rast, edhe rasti i fundit i cili është paraqitur nga komuna e Gjilanit, është një familjare e pacientës në fjalë. Në fakt, jemi në tre raste. A janë të dyja raste, që ka për më intereson, a janë të dyja raste kontakti me këtë paciente? Edhe po më intereson me ekipet mjekësore të qendrës mjekësisë familjare, por edhe spitalit privat, a janë futur në karantinë, a ka karantinë në Ferizaj, në familjen tjetër ku ajo ka qëndruar? A kemi informacione për këto, Drilon, në fakt? Për e pysim në nënkryetarin, sigurisht duhet të di këto detaje. Nënkryetar e dëgjuat edhe informata që unë i përmenda. Nga to që ju keni arritur t'i merni diri tash, a keni informacione nëse spitalet private ku është kontroluar tash me pacientja, apo edhe familja e saj në Ferizaj janë karantinuar dhe apo janë vet izoluar, po qëfar ka ndodhur më ta? Për Ferizaj nuk di, nuk e më informatën, nësa për Gjilan është një klinika e cila ka trajtu pacientën. Nga kontaktët që kemi pas me pronarin e klinikës në Gjilan, ka tregu që ekipët mjekësore që e kanë kontrolu jo më shumë se 10 minuta pacientën, kanë qenë të mbuluar nga gjithë ato gjanat elementare që duhet t'i ketë mjeku, dhe gjithë shka është në kontrol. Në momentin e parë që klinika e ka kuptu edhe i ka pas simptomat e pacientës, e ka rekomandu urgentisht për klinikën infektive dhe posa që ka shku në klinikën infektive, është konstatu që është pozitiv në test. Rrëth një kohë shkurt këtu në qytet, ka pas kontrolat ajo në qenrat e mjekësive familjare, mirë po asë njëherë nuk ka tregu sakt se qka konkretisht ka. Pra, është bisedu edhe me mjekët tonë që kanë pas në kontrol pacientën edhe nga teknik medicinal dhe gjendja gjitha tyne që kanë pas kontakt direkt me pacientën është stabile dhe është e qetë. Unë boj apel që gjitha ta... Nuk janë testu, sepse e thashe edhe në fillim të bisedës tonë që është rekomandimi institutit që personat cilët nuk kanë simptoma, nuk kanë nevoj për më u testu, përshka që
po krijohet edhe panike qytetare, po apeli im është që gjithë ata, qoftë që kanë pas kontakt direkt, qoftë që s'kanë pas kontakt direkt, t'lajmërohen në qendrat tona të mjekësive familjare, nëse eventualisht kanë simptoma. Ky lajmërim dhe ky apel e bën më të lehtë edhe identifikimin, po edhe kontrollin e përhapjes së virusit, sepse është virus i shërueshëm, nga gjithë ata, nga gjithë mjekët që kanë thonë, vetëm duhet kujdes maksimal dhe tretman të këtij virusi. Ndërkaq, rasti i Zhegrës nuk ka pasur kontakt me rastin e Vrapçiqit, apo? Jo, nuk kam pas kontakt. Rasti i Zhegrës është për çudi, si pas familjarëve tyre, sepse në asnjë moment pacienti nuk ka pas simptome dhe ata nuk dojnë me besu, bile, që është pozitiv. Ekipët mjekësore edhe dje kanë qenë familje ty dhe gjithë shka është okej, nuk ka asnjë moment i cili, apo arsye e cila të shpinë me dyshu në ndonjërë situatë ma të rëndina. Si di dytë, në fakt, për nga ka marë infekcionin, a ka pasur histori të utimit, a ka pasur kontakt me dikën nga jashtë, apo është rasti i parë kjo në Zhegër që ne nuk e dim fakt nga ka marë infekcionin? Rasti i Zhegrës, historia e ka pasur histori të utimit, apo kontakt me dikën që ishte infektuar? Jo, sa ka pasur kontakt, po nuk po mundemi me identifiku, sepse është person i ri në moshë dhe ecja e tij ka qenë pak më e madhe se sa ndoshta e personave tjerë. Nuk kemi arritur me identifiku ende, por nuk është keq me thonë që familja insiston prapë me botesin, sepse sipas tyre nuk duhet që të ketë test pozitiv i riu në fjallë. I riu në fjallë nuk ka qenë në ditëlindjen e të shumë diskutuar në media, ndoshta? Informata tona dhe lista që është dorëzu në institut, nuk flet që ka qenë pjesë e ahingut. Unë nuk mëjë me thonë në 100% që nuk ka qenë, sepse restorani në ato momente ka qenë i hopën dhe frekuentimi njerëzë ka mujtë me qenë edhe më i madhë në restoranë, ku është mbajt ahengu, mirë po lista tona edhe informatat që i kemi marrë edhe për institutit, lista që është dorëzu në institut, nuk fletë që ka qenë pjesë asturit, nuk do të që nuk ka qenë, so nuk e kumë pa listën me të ndrejtën, po nuk është, sepse gjitha ta që janë dorëzu, lista atyre që kanë qenë pjesë marrës në aheng, është testu dhe ka dalë negative. Triona, falenderit në fakt nga ju dhe për ju dhe për në kryetarin, për gjitha këto informacione, kaq delikate të themi, natyrisht besoj që gjatë ditës do të qëndrojnë. Po, edhe një thirrje për gjitha ta që janë me neve tash. Po, Triona. Arben? Po, dëgjoj me vëmendje. Do doja që përmes këtij vendi ku jemi ne bashkë dhe me nënkryetarin që ju drejtohemi gjithë qytetarëve, përmendi edhe nënkryetarin në fjalën e tij që ka pasur hezitim të disa personave që kanë pasur ose kanë mundur të kenë kontakt me persona të infektuar, ka pasur hezitim për të bërë testin dhe ndoshta një thirrje për gjithë ata qytetarë të cilët kanë pasur kontakte, dyshohet se kanë pasur kontakte, të jenë bashkëpunues me mjekët, me infermierët, me ekipet shëndetësore dhe të mos hezitojnë të bëjnë testet e tillat nevojshme dhe mos të paragjikojnë rezultatin. Gjithmonë duhet menduar që nuk është fjala vetëm për jetën e tyre, por edhe për jetët e gjithë komunitetit.